Teksa Komiteti e Ekspertëve vendosi të mbajtë të pandryshuar masat e pandemis, operatorë turisti kërkojnë që të hiqet ora policore. Shushata e turizmi thotë se kjo industri ka nevoj për frymarje. Në fakt është e vetë me industri që kam bedur e penalizuar, kërësish prej orarit, ku dhe në këtë moment penalizimi është e detyruar të punoj me një tunë e gjysë. Si pas zaktopuzis, shemë bëjt nga rajoni flasim për lehtësim të masave po thuaj se si gjithë Europa po flet për uh, lehtësimin e masave dhe vendet më skeptike si Gjermania apo Greqia po, po ndërmarrin hapa të vazhdueshme dhe nga 1 marsi uh, po hapin sezonin turistik. Është momenti i dur edhe që edhe ministria të ndërmarrë disa hapa të rëndësishëm, lehtësimin në mënyrë që të japë frym uh, turizmit në Shqipëri. Ora policore që është aktualisht në fuqisi si pas operatorve, po bëhet pëngese dhe për të lidhru kontrata me punojnësit e kualifikuar. Hapja e sezonit turistik në rajon, do të na rezikoj kontratat me punojnësit e kualifikuar, pasi ne nuk dim se qëfar do ndodhe, dhe është momendit ani që po thuaj se gjithë personat e kualifikuar po mendojnë të punojnë në Shqipëri apo të punojnë në rajonë. Shqoqata shqiptare e turizmit mendon se në këtë fast të pandemis virusi duhet trajtuar si gripi zakonshëm dhe se nuk duhet të kërkojt më as testi i apo certifikata e vaksinimit.